ndoshta me pak më tepër kurajo dhe Sulbia Alliu mund të kishte qenë fituesja e super çmimit prej 10.000 eurosh të emisionit kutia. Shumë pranë kësaj fitoreje, lojtarja e mbrëmjes së shkuar është tërhequr nga aventura, duke pranuar ofertën prej 720 eurosh, ndërsa në loj ishte ende çmimi i madh. Ofertën më e... A pranon ofertën? Po. Thuaj fjali dëftore, pranoj ofertën. Nuk ka pranuar sugjerimet e dëftuarve lojtarja e re, donë së shprehur e keqardhur për kutinë e pahapur të super çmimit. Gushullojmë me faktin që nuk fitove vetëm ti, po fituam me mësuesit. Një sfidë me veten e lënë në mes, por kutia është loj, një loj ku në fakt nuk ka të humbur, siç thotë dhe Keli, mikpritësi i saj. Ka problem. Kjo ishte loj dhe. Kjo ishte loj. Si del me qarit, si del me humbje.